Elvis, çfarë mund na thuash për këtë ngjarje? Po, Emiliano, ju përshëndes. Në fakt, vetë fjalë për një ngjarje e cila ka ndodhur rreth orës 20 mbrëmjes së sotme në Foristradën e Lezhë Milote, pranë fshatit ishull e Lezhë. Është qëlluar me armë zjarri, në saktë me breshëri automatiku në drejtim të automjetit tip Benz, tip ML Foristradë, me cilin u thonin dy persona, por fatmirësisht kanë marrë lëndime nga të zjarri, ndërkohë që automjeti ka dalë nga rruga. Nga dhënat paraprake të policisë bëhet me dije se janë dy persona nga Miloti me mbiemër Preçi, por identiteti i tyre nuk është bërë ende i ditur, pasi nuk kemi ende një njoftim zyrtar në lidhje me këtë ngjarje, ndërkohë që forcat policore, grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes ku kryen gjitha veprimet hetimore për të zbardhur atë çfarë ka ndodhur, ndërkohë që duhet të thënë se aktualisht është krijuar edhe një trafik i rënduar në Foristradën e Lezhë-Lazhë dhe ka bllokim total të njërit ka të lëvizjes si shkak i kësaj ngjarje, pasi automjeti ndodhet pikërisht në anë të rrugës dhe edhe policia ka vendosur një perimetër sigurie teksa po kryen të gjitha veprimet hetimore në vendin e ngjarjes nga ana e bluve të Lezhës, nga ekspertët, por edhe në ndërtimin e prokurisë së Lezhës për të zbardhur atë çfarë ka ndodhur, ndërkohë që me mësimin e identitetit të personave, pritet që kemi edhe më tepër detaje rreth backgroundit të tyre dhe mund të themi më pas edhe rreth motive që quan pra në këtë ngjarje, por jemi përballë faktit se dy personat kanë shpëtuar për mrekulli pavarësisht breshërisë së plumbave që është zbrazur në drejtim të automjetit tip Foristradë ML. Elvis, kjo ngjarje ka ndodhur në një aks kryesor të vendit siç është autostrada e Lezhës, por a ka patur të lënduar nga kjo ngjarje përveç se dy personave që ju raportuat që kanë shpëtuar mrekullisht? Nuk ka patur pra të shtuar për mrekulli, pavarësisht se është qëlluar me breshëri plumbash në drejtim të automjetit tip ML, fatmirësisht dy persona të cilët po udhëtonin në të nuk kanë marrë lëndime nga të shtënat me armë zjarri, ndërkohë që bëhet me dije se edhe automjeti në cilën kanë qenë autorët ka qenë pikërisht në lëvizje dhe është larguar më një herë sapo kanë qëlluar në drejtim të automjetit tip Mercedes ML, pra janë larguar me shpejtësi në drejtim të Milotit dhe pavarësisht reagimit të shpejtë të policisë ende nuk është rënë në gjurmët e tyre, ndërkohë që normalisht që zona ka kamera sigurie që ka mund të ndihmojnë grupin hetimor për të identifikuar personat pra ose më saktë atentatorët dhe normalisht që pritet që të sekuestrohen dhe për të analizuar gjitha kamerat e sigurisë të bizneseve përgjatë aksit Lezhë-Milot, pasi siç dihet është një aks që ka biznese të shumta dhe është një aks rrugor që ka edhe lëvizje të shumta, pra gjatë gjithë kohës duke qenë se është një rrugë kombëtare. Elvis, ti ndodhesh pikërisht në vendin e ngjarjes, çfarë po bën grupi hetimor në këto momente, a janë ngritur poshtë bllokeve dhe ku janë ngritur? Në fakt, aktualisht në vendin e ngjarjes po kryen gjitha veprimet hetimore nga ana e grupit hetimor të policisë së Lezhës, janë ekspertë të kriminalistikës, cilët kanë vendosur një perimetër sigurie pikërisht në vendin e ngjarjes, ku grumbullohen gjithë gjrojat e gjetura pikërisht në vend ngjarje dhe do të analizojnë dhe që normalisht do të merren në pyetje edhe dy personat cilët ishin shënjestër e këtij atentati me armë zjarri, por duke ju referuar edhe pamjeve filmike, shihet qartë pra që janë vendosur shumë piketat që ka do të thotë se në zbrazur një sasi e konsiderueshme e plumbash në drejtim të automjetit tip ML. Dy personat, Elvis, që ndodheshin pikërisht në mjetin ML janë transportuar drejt spitalit të Lezhës, çfarë po ndodh me ta se sigurisht do jenë të traumatizuar nga kjo ngjarje? Në fakt nuk ka qenë nevojshë për të transportuar drejt spitalit rajonal të Lezhës, ata aktualisht ndodhen në kujdesin, ndodhen, janë shoqëruar nga ana e policisë dhe po merren në pyetje rreth asaj çfarë ka ndodhur, pra dhe për të treguar dinamikën e ngjarjes, por edhe dyshimet e tyre për këtë atentat me armë zjarri, por ende nuk i kemi identitetin e personave të cilët kanë qenë në automjetin tip ML Foristradë. Mirë, Elvis Hila, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për informacionet që përsollet deri në këto momente në lidhje me këtë ngjarje kriminale të ndodhur së fundmi në Lezhë.